si mund të veprojmë në një rast, për shumë në të gjitha familjet, mund të shtypim 4-5 telpin hodra, e grim bashk me një qep, dhe këtë maskë, këtë brumin e shpërndaj mirë e mirë mbi kokë, e lëm gati 5-6 minuta, e i riton pak skalpin e kokës kjo, po fillon që të më ngacmoj ato uh, vatrat, ku këj skalpi i kokës është bërë si qelë që i fortë. Në basë kësaja, neve mundet që të aplikojmë për shumë ndonjë ushqyës për flokunë një ushqyës për flokun, neve mund të ja japim e, në këtë mënyrë. Për shembul, nëse do të marim afërsisht një lukë gjele me fara liri, po jen të jenë të shty, por është më mirë, një lukë gjele për sëri me fara të qias, të zim afërsisht në e, 200, 250 ml uj. Të dyja bashk. së bashku. Bëjmë një vlim, si thuash, në flak të nga daltë ose sikur ta marrim dhe uji po i nxehtë po tiet që të ketë vluar ti hedhim këto dhe ti lëm 10 minuta prap neve ja marr ja arrijm qëllimit për ushqimin e flokut. Dhe do til do ta fullojm do ta apo ta marrim me gjithë fara. Po farat. sigurisht e marrim e kullojm në një nap dhe e shtrydhim fort që t'ja marrim komplet, atë ajo do të marrë një pamje xelatinoze. Hedhim në të pak mjal për shembull në atë gotë ne mund të hedhim deri në një lugë gjelë mjalt hedhim 8, 10, deri 12 pika të vajtë të rozmarinës, që mm -hmm. edhe kjo do tjetë një ushqyës shumë, shumë i mirë për këtë qëllim, dhe këtë mask neve e vendosim në të gjithë skalpin e kokës. Pra pjesërish, nuk e argjojmë të gjithë, e vendosim e lëm afërsisht 20 dheri në 30 minuta. Mm -hmm. Bëjmë shplarjen e flokve dhe mandej, për sëri bëjmë një farë dizinfektimi, kjo ishte e tëra, një keratin, një ushqyës floku, që mund të aboj të rënjës, qdo person në familje. Që do të kujdeset për por, rënjën e floku. Po, të forcojnë flokët, por në veçanti ata që kanë rënjë rënjë, kshu, rënjën e këshu alopeci. Po, e vetëm të kalpi kokës, jo në gjatësin e flokët. Të gjithë, gjithë mund të amë që një edhe një fibra, një gjitha, edhe vetë floku të ushqet, të, ushqet, të thithi. Në uh -huh. basë kësa e shplarje, ose vëmëre, ne kemi parë në mikroskop, për shembu, pija e flokut në gjatësinë e tubit të saj ka disa si flatra të cilat kur na shpërsohet floku që rri një majtas, një djathtas, një lartë e kështu, mm -hmm. ato flatrat të mikroskop duken kështu të hapura në çrregullime të ndryshme. E nëse marrim ti vendosim pak ose vaj kokosi për shembull, i jep një butësi, sidomos e lyerja me këtë vajin e kokosit, mm -hmm. i jep një butësi dhe një ëmbëlsi flokut dhe i jep shkëlqim ose kemi atë uh, maskën e flokut, një përzirje vajrash, vajrash. një, okay, një përzirje mire. vajrash, e cila vendoset në skalpin e kokës dhe mandaj shkojmë deri në tërgjatsin e ti. Uh -huh. Lihet kjo dhe mund të shkosh në punë. Floku për shumë gjatë natës është plotësisht i ushqyëshëm, por një kosisht këto... Po edhe në flok të lagur, pra? Apo jo, të është të në, në flokun e thatë uh -huh. vendoset, vendosim shumë pak, do më thënë të mos tjet, i rëshqit që mos na apikoj, pak, shumë pak, do më thënë, unë të themi me, me një cëtë cë maksimumi, një centimetr kub, ne e lujem plotësish skalpin dhe flokët. Mm -hmm. me, e merë Me vaj kokosi, sa të themi, sa një kokër lajthi, ose një kokër e gjysëm lajthi, është mjaftueshëm për kokën. Wow, ka ishë pak. Mendova ka ishë Do të lueshe këshu me segmente, segmente e gjithë Jo, po, s'ka nevojesh për ndajmë që në një rrethore, uh -huh. ndërsa njëherë tjetër mund të përdore trakti Ekstrakt, i flokve, uh -huh. është edhe për ta dizinfektuar skalpin e kokës, pra vrasim si tuash bakterit të ndryshme, po livandos, rozmarinës dhe po. barit të bletës. Pra mund të përdore të dyja në flok të thatë. Të jo, thatë, po, mund t'i flok... lëmë pa tjetër nga 12 no. dheri në 24 orë, dhe realizojmë ushqimin e flokut, butësin e ti, dhe i japim fortësin. Qartë. Mirë.